Cila është thirrja juaj në jetë? U rrita në Mississippi. Lutja ime ishte përsa e mbaj mend. Zot, më përdor mua, më përdor mua, më përdor këtë jetë. Unë nuk e di se çfarë më sjell e ardhshmja, por e di se vizioni në jetën time është më i madh se sa që imagjinata ime mund ta mbaj. Më përdor mua, më përdor mua. Çfarë duhet të bëj? Dhe se ëndra. Ajo ëndër, ajo dëshirë, më solli disi në televizion. Ajo duhet ta mësoj se kjo je do të ju godit rënd në fytyr. Të presim për të kthehemi aty kur do të ju godasë në stomak për të ju rëzuar. Dhe vetëmja mënyrë për të kujtuar atë se çfarë ndodhi është se sa shumë ju pëlqente shija e ajrit. Nëse duam të japim atë fëmijëve tonë një themel, një bazë për mesytë e tyre, për ëndrat e tyre, nëse ne duam të japim atyre atë kuptim të një mundësie e cila nuk ka fund, që të besojmë se këtu në Amerika gjithmonë diçka që është më shumë, sepse ka dikush që nuk punon dhe ne duhet që të punojmë si kur më parë. Në qofë se ju ndiheni se duhet të dorëzoheni, shikoni pas në jetën tuaj dhe du të shikoni se sa shumë keni arritur deri tani. Për ata të cilët presin që sukses të vitek ata, unë kam vetëm një gjënë të them. Ti mund të shkosh të këta në që ose donë. Ti duhet të shkosh të këtë suksesi. Nuk vjen suksesit të këti. Zonjat nuk duhet të këthehen pas. Dështimi është një mundësi që të fillosh për sëri, vetëm këtë herë me më shumë menquri. Ndoshta nuk e dështuar në shkallën që unë kam dështuar, sepse disa dështime në jetë janë të pashmangshme, është e pamundur të jetosh pa dështuar në diçka. Nëse jetoni në mënyrë të kujdesshme, por kështu ju ndoshta nuk keni jetuar as pak. Friga nuk është asgjë më shumë se sa një penges e cila qëndronë të kruge progresit. Se cili nga ne duhet me të vërtet të besoj se një grua në botë duhet të jetë e pafriksuar si gratë e historisë të cilave ju keni duar të rokitur. Duhet të angazhoheni, të jeni të guximshëm si ata që i fillojnë lëvizjet, paqen dhe për edhe pse çdo gjë u dukej e humbur për ata. Së bashku unë besoj se si pjesë e misionit amerikan për të siguruar që njerëzit kudo që janë, gratë dhe burrat, gjithashtu më në fund të kanë mundësinë për të jetuar me potencialin e tyre që Zoti ju dhuroi. Thank you.
çfarë ju bëni për të arritur sukses? Jeta ju thërret juve. Për çfarë jeni në këtë botë? Jam Mimoza Thaçi dhe shihemi në sukses.